Analisti Fatmi Sheholi ka komentuar situatën politike në Kosovë dhe zhvillimet në rajon. A ju ndalë dhe të hyrje e vetë vendosjes në politikën e brendshme të Macedonisë Veriut, ku lëvizja vetë vendosje do tjetë piesë e koalicionit të opozitës, kje njët me emrin Lidhja Europiane për ndryshim. Sheholl tha se kjo lëvizje e kurtit në Macedoninë dhe Veriut do të dështoj, ashtu si kurse tentativa e ti për të garuar me subjektin e vetë vendosjes në zjedhjet e vitit 2021 në Shqipëri. Si pas ti, garimi i vetë vendosjes në zjedhjet në Macedoninë dhe Veriut vetën sa do dëmtoj shqiptarët aty, si dhe përkra partim proruse vë mërao dë pëmëne e provoj të bënde në Shqipëri dhe të gjithë e kam parë se sa vota mori, e një të gjithë ka për të ndodhur dhe në Macedonin e Veriut. Nuk ka kurfar mundësie që të ketë në një rezultat ndryshe. dryshe. Vendimi Albin Kurtit i bënd dëm Shqiptarve atje, si dhe ndimon partin pro-ruse dhe pro-serbe vëmëro dëpëmëne, ka potencuar shëholi. Kure Ministri Albin Kurti ka thënë se Mina Radojqish përmban takime me shërbimin sekret serb dhe se postrajhon antar të organizatave të ndryshme terroriste për të planifikuar një sulm të rinë në Kosovë. Ajo është prej gjithashtu se mitet u shtarake që u përdorën në Bajnës kishë një rojtë një një kompani serbe, e cila është në lisën e zestë të shëbës. Për u përgjigjër pyrdje se se do të kesu në të tira terroristë në Kosovë, ka folur dhe avokati një Spartak Njela. A tha se Kosova është e sigur pasi ka mbëtën Amerikës, kërse radojgjit që cilësoj si instrument banal dhe Serbis. Avokati përmëndit disa nga arsujet pëse Serbia nuk ka mundësi të bëj luftë. Serbi është në krizë ekonomike dhe shërore dhe së furni edhe në krizë politike. Tek sa opozita ka njësur protestat të forta duke akuzuar vujgjic dhe në përgjithsi pushtetin e Serbi për manipulimin e zgjedhjeve. Në këtë lojë situatë e Serbia nuk ka mundë si për luft e këtë njëla. Kraskës a javokati thasë është absurdët të mendo se radojqish me bandën e ti maleve mund ta mund me luft interesin Amerikan. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës së Serbisë, Christopher Hill, ka reaguar pas protesteve të dhushme që ka shpërthyer këto ditë në Serbi. Në një mesazh në rrjetet sociale lista i shkruan: "Në orët dhe ditët në vijim, liderët e Serbisë dhe qytetarët e saj duhet të kujtojnë, legjitimiteti i proceseve demokratike varet nga transparenca dhe nga gatishmëria e gjithë palëve, fituesa apo humbse, për të respektuar vullnetin e popullit të shprehur në kutinë e votimit." Nga ana tjetër, ai ka deklaruar se dhunat e vandalizimit ndaj institucioneve shtetërore nuk kanë vënë në një shoqëri demokratike. Ai bën thirrje policisë për të pamundur për të mbrojtur dinjitetin e qytetarëve dhe të dëri rreda civile. Të gjithë qytetarët e Serbisë kanë të drejtë të dëgjojnë dhe për të shprehur pikpamjet e tyre politike në mënyrë paqësorë dhe pa përdorur dhunë, shpreh ambasadori Hill.